Kryeministri serb Vučić ka emëruar Dušan Vujović si shefin e ri të financave në Serbi, duke i dhënë fund zërave për një krizë brenda kabinetit të tij qeveritar. Vujović, i cili ka mbajtur postin e ministrit të ekonomisë, është ngarkuar me përgjegjësinë për të vijuar reformat e kërkuara me insistim nga Bashkimi Evropian për të shmangur krizën ekonomike në Serbi. Pas kësaj lëvizje nuk ka asnjë emër që do të zvendësojë Vujović në Ministrinë e Ekonomisë. Disa ditë më parë, për shkak të mos pajtimeve me kryeministrin lidhur me shkurtimin e 160.000 vendeve të punës në administratë, ministri i financave paraqiti dorëheqjen e parevokueshme. Ky fakt u komentua nga analistët në vend si tërmeti i parë në kabinetin e Vučić.